te terminali doganor në Prishtinë, lokali me 180 metra katror, pastaj edhe 3 banesa në alt. A de Luan që ako 3 qakime shita me shumë e qiroa? Ka 3 shukjem, jepët lokali diku 180 metra katror, afër terminali doganor. Bravo, 2 plus, pra, është aty afër. Për nai restoran, për nai market, këtu pari i s'ka market. Për nai klinik. Mos t'i kalzëm biva freshit se e merë me një. Edhe është në gjithë me medical center këtu. Pra logaritmi shdo dit ka 400-500 veta që mujnë me ardhë me vizitu këtu. Plus ka një tre banesa. Tre banesa janë në altë. Ka 125 metra katror, diku. Bravo, 120. Ka ma shumë, ka ma shumë. Edhe mobilja që shkeni qef veti zgjedhni treja. A, lokali sa, me, sa euro, 700 euro shmimi i fundit, për ma lirë nuk shkon, me mujt edhe 100 euro kësha ndër, po nuk është, është 700 euro. E të ngojmë pak muzikën, se veç pun, hajdeni, se mi tregu viva freshit ose meridianit vinë me një.